این باقتی فینانسیار دو تیه یه زخانشم را دو تیه مینی دکیم تیه زخانشم فینانسیار پرچه نو مینی کور کوگاری مینی اتا نیست نو تیل دو تیه فراسیش Kemi gjithësor ta ketë rolin kyç, nga se në fund të fundit ne kena me zbatu këtë leqë. Një njësë komplekse, ka o qëndrimit të partnerve dhe të ekspertve, por ne do t'jemi si institucion të involvumin të nëzëvesh dhe bësaj që edhe konvenit të una më t'jenë shumë të dobishme për faktin se si përvëndim ne du të implementojmë atë leqë. Impakti financiar do t'jetë jashtëzakonshëm, pra do t'kemi një ndikim të jashtëzakonshëm financiar, por që në momentin kur kogani me ata një nisë të tilë, do t'kjetë parasysh bësaj edhe mbulimin financiar të kërkesa potenciale për kompenzim. Me gjithë atë, mojve konfirmu këtu që propozimit e KQK do t'jenë serioze. Për kundër fakti që ne si gjykata kemi bazën ligjore edhe po mos ta kishëm fare këtë leqë, nga se kemi një 39 kushtetutës Republikës Kosovës dhe një 6 konvendës evropiane për drejtat njeriut që na obligon që çështjet të gjykojmë rënë një afati të arsyeshëm kohor. Mirë, po me gjithatë nëse është e nevojshme që ky leqë të futet në fuqi, nëse ka parapa të arsyeshme organet kompetente, pushtetet e tjera, atëherë mirë kishte me qenë dhe plotësisht pajtonë me rekomandimin e asamblesë kryetarëve që gjykatat respektivisht sistemi gjyqësor ta ketë rolin kyç, nga se në fund të fundit ne kena me zbatu këtë leqë dhe të mos shkaktojmë më tepër probleme se sa ta zgjidhim atë. Nga se po që se do të në paraqiten problemet, edhe të ke pas parasysh që kemi edhe numër të madh të lëndëve, atëherë vetëm do ta bënim të paqartë situatën.